Mendoj Benardin e Andale sa herë bëj seks me të. Më fal. Sorpresa! Fal, Surprizë! Okej. Surprizë! Besoj. Bën seks me dashurin e vet dhe mendon Bernardin tim? Apo bën seks me Bernardin tim? Një sekond mirë. Kush bën seks me kë këtu se ka shumë pikpyetje. Unë mendoj që, jo mendoj, jam e sigurt që ai imi bën seks vetëm me mua, kështu që mendoj që e ka me atë tjetër. Mendoj Bernardin e Andales. Kur thash fjalin unë, jam e sigurt që ai imi e bën vetëm me mua, pash një tundje koke këte nga ana ime djathtë. Kemi për të folur pastaj ça do Unë s'e Unë s'e shoh. Po më Po ti pëlqen, Blerta, më pëlqen, më pëlqen. Ça di ti që s'e di unë? Ça Mendoj di që ti duhet ta për- lë. Ça di ti që s'e di unë? Bani Blertën. Ça Mua më pëlqen që ajo ka thënë mendoj Bernardin e Andales, B e madhe, A e madhe. Mirë që Dhe kur sa e bëj seks me të, ke pëlqy irrelevant me partnerin. E ne O goca, ua. Ua, ja ky është një sekret që nuk i Jola. thuhet partnerit. I thuhet partnerit vërtetë. që mendoj ti këtë kur bëj seks me ty. Për shembull, një nga Andale. Nuk Ua, jo- ja Allah. nuk jo vë, nuk jo vë. Mendosh faj. njëri nga Andale të bën seks. Tmerrshme, tmerrshme. Jo, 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 nuk ju vë faj, keni shumë të drejtë.